Pak do të shkëmën për objektet kryesore të cilat do të duheshin të ndërtoheshin në sistemin, në këtë sistem. Me të katërt është lumi arenik, sëmëla mi, dhe ku do të mirën ujnët. Në lumi arenik në atë pik i ka diku 11.3 metra kub në sekundë, mirë po gjatë kohës së verës, dallimi mes gjatë kohës së verës dhe gjatë kohën me shi, është 1.7. Do më dhonë, nëse vje 1 metrë kubë gjatë kona më shi, gjatë verës vje 1 metrë kubë. Pra ndaj, është do më zdojshme që të ndërtuat emulacioni, që këtë balat, këtë disbalat të regullon. I së dytë është kanali dhe vijimit, i cili e të vijan ujën dhe e bjen e fondacion. Jo të parpo me 2 diga, se 2 penda, diga kryesore cila është kryesore të duhe rrëtë 37 metrë në nëci, dhe diga dytë, e cila të mështë duhet të ndërtohet, parësynë atë pjesë të ku është prapa me diga, topografia, kodet e terenit dhe të ujta, pra në këtë mështë duhet të ndërtohet, posë ndërtohet atër dhe në punë të ujtë. E të prapa me dy jitërcentrale e para është para formulacionit, në fund të kanalit të devijimit, e cili ujtë prej këti jitërcentrale dhe të shkën në formulacion, dhe nën bend, dhe mëmë kur kemi ujnë të mdo, atëherë nën bend dërtohet edhe një hidrocentral, dhe është karkusi ansor, i cili kur kemi ujnë të tepër, atëherë në raste të rrezikut, ujnë që mos të kalojnë për bend, është mërë po shkarkusi ansor që të shkarkon akumulacionin. Unë jam Bekim Rameni, dhe që drejtërinë për përbërësi Siltarin dhe Shpilin Rurale në Komunin e Gjatokës. Kolegja e bëndi një prezentim për zhvillimin ekonomik. Të gjithë pajtohemi që kur plasim për zhvillimin ekonomik, atëherë sektori bujqësisë është shumë determinus, sidomos në kushtet tona që luan një rol shumë të rëndësishëm dhe merr pjesë në këtë komponent. Kur plasim për vizionin e sektorit bujqësisë në Gjatokë, kjo është diçka që na podojmë u këtuj aty ku kemi qenë. Flasim për qëllimet, se si na mendojmë një mri këto, atëherë normalisht që kjo do të arrijet duke i harmonizu të gjitha ato kërkesa, ato standarde të cilat, në cilat na po ballafaqohemi, duke filluar nga prodhimi primar, duke filluar nga zbatimi praktikave të mira bujqësore që ka të bëjnë me prodhimi primar, duke vazhduar me zbatimin e praktikave të mira të sigurisë ushqimit, që ka të bëjnë me përpunus, që janë standartet TASAP, standartet ISO 22000, duke vazhduar me praktikat e menaxhimit të mirë të bizneseve, që kemi të bëjnë me standartet ndërkombëtare ISO 9001 e tjera. Të gjitha këto mendojmë të arrijmë përmes supportit të fondeve tona lokale, fondeve qeveritare, fondeve të ndryshme nga ndërkombëtare, nga donatorët të ndryshëm, dhe duke u hequr nga resurset tona humane për të cilat konsiderojmë që Komuna e Gjatokës ka mjaft dhe në këtë aspekt nuk e shoh. Rreth nxitjes së investimeve në të gjithë sektorët, duke synuar rritjen e kapaciteteve, plantacioneve bujqësore dhe atyre përpunuese, dhe përmirësimin e infrastrukturës bujqësore. Përmirësim të infrastrukturës bujqësore, po ashtu kam parasysh fondet me cilat nga disponojnë, fondet të cilat kam të bëjnë me, nëse nisemi nga ato të aprovuara nga skemat e kaluara, kërësisht kam të bëjnë me përmirësimin infrastrukturës së ujitjes. Kur dasim për pëntarin, konsiderëm që me njerë, me film të vitit, kam 2 hektarë me të mbërim dheri në 10 hektarë në vitin e 4, kur flasim për rritimin e sektorit e përintarisë, kërësisht flasim për kultivimin e përimeve dhe ambjentës e mbyllur, apo sera, se quen, për shkak të dherës që determinojnë këto, konsiderojmë që nga 1 hektarë me të mbërim dheri në 5 hektarë në vitin e 4, kur flasim është për shtala, si për ato për majnëri, si për ato qëmështore, konsiderojmë që të rrisim njëmën e tyre për minimum 30%. Kërë plasëm për detarit, konsiderojmë që të rritet
për 25% në vitin e parë, numri i plehtisëve, numri i pletarëve, dhe deri në 70% në vitin e sotëm, vrashtaria në sektor i dhe shumë bazdore, dikur shumë i zhvilluar në komunën tonë, të bëjmë revitalizimin e këtij sektori, të ngresim vrashtat e reja, si dhe përflasim për infrastrukturën, përveç asaj të përmirësimit sistemi të rritjes, këtu konsiderojmë që është një nevojë imediate e komunës sonë që kemi një qendër të madhe, grumulluese, pemë dhe perimeve, e cila do të ulë kostën e prodhimit për fermer dhe do të rritë vlerën e të leta për prodhime përmes qendrës grumulluese. Po ashtu situata në teren na tregon një situatë tjetër, për shkak se për çdo ditë jemi edhe në procesin e privatizimit dhe shumë kultura, shumë toka kryesore kanë qenë destinimi, si rezultat i një do të mund të tani një privatizim jo aq të kontrolluar, si do që ne do të kërkohëm me këto dhëna, për të cilat pastaj komendojt që me projektet, me fondet shtesë, të rrisim këto kapacitete. Kemi, nëse plasim për industrinë e qumshtit, kemi një qumshtore cila është shumë aktive, cila po i rritë për çdo ditë kapacitete, dhe cila është në përfundim në sipër të një projekti në kuadër të skemave të bashkimit evropian, dhe pritet që me investimet e tëra do të rritë kapacitetet në mbi 10 litra në ditë, kemi një qumshtore cila është para fillimit, para aktivizimit, është qumshtoria medikes, kemi disa mini qumshtore të vogla me kapacitete që në total mund të themi që diku kapacitetet lokale për komunitet që unë të gjënë dhe në 25.000 litra në ditë. Rritje të vlerës e buqetit lokal, dhe përmenda disa për 5 dhe në 10 kratë, revitalizim të funksionimit të zinxhirit ushqimor në komunë, zhvillim të zonave rurale dhe rikthim të besimit të të rinjve në sektorin e policisë, jo vetëm në zonave rurale, po dhe zonave urbane, ngritje të kapacitetit të produksit lokale dhe ofertë më e favorshme për rregun vendor dhe atë të jashtëm. Në këto konkluza, ne po na duhet të përmendim edhe një fakt. Po ballafaqohemi me oferta të biznesëve shumë të mëdha për projekte shumë të mëdha kapitale, të cilat po kërkojnë si përfaqe topësore punëse kapaciteteve shumë të mëdha për të cilat me gjithë vullnetin, me gjithë angazhimin, me gjithë dëshirën e nivelit lokal, nuk po vim një situata që nuk përmujnë një përgjishë. Shumë kompani po vim, po kërpojnë si përfaqe toksore në mbilimi e këtarë, për investime shumë kapitale. Këto si përfaqe, përshkat procesit privatizimi, përshkat procesit të mos profundimit të procesit nga ona, përshkak të administrimit nga agjensia e privatizimit, po sjellin probleme e në kuptimin asaj që të organizimit, përshkak të tokave shumë parciale, fragmentuara, po sjellin probleme të si përvoqeve toksore në këto parametra të cilat ndodhen në një vend dhe jenë të harmonizuara. Ne, si për shtetë lokal, jemi duke punuar, jemi duke angazhuar maksimalisht që të gjemi zgjidhje, të lëkojmë që vide këto toka bujqore të cilat janë në proces dhe të cilat kemi një ofertë serioze, atëherë të gjemi mundësi që edhe me ditën e nivellit qendror të japim mundësi këtyre investitorëve që të fillojnë të investojnë në këtu në komunën tonë. Kjo ishte pika të shkurta ajo shanë që kam përgatit për sot. Nëse keni pyetje, atëherë do të gjithë. Zhvillimi ekonomik, kjo sesioni që kishte të bëjë me zhvillimin ekonomik, normalisht që sektori i policisë është një komponent shumë e rëndësishme e zhvillimit ekonomik dhe drejtoria jonë në kuadër të sektorit ka përgatitur shumë projekte. Kur them shumë projekte, ato janë ndarë sipas sektorit. Ne jemi munduar që këtë pjesën tonë, gratë lokale, të zgjemi, të rrisim vlerën e tyre përmes gjetjes së fondeve shtesë.
kur them gjetni se fonde bashkëtes, atëherë përndërlidhe me njerë me projektet konkrete, kemi bo disa projekte në sektorin pëmëtarisë, që kanë bojnë me kultivimin me rritjen e plantacioneve të mollës, prej një hektar dhe në 10 hektar. Në sektorin e pëmëtarisë, kryesisht jemi koncentru në kultivimin e perimeve në ambientet të mbyllura apo serra si quhet. Kemi projektet e gatshme për 1 hektar deri në 5 hektar, me shenjë se këto kanë një kosto të madhe, atëherë do të shkojmë në mënyrë graduale. Do të mbështesim sektorin e pëmëtarisë, konsiderojmë që minimum për vitin e parë do të rriten 20% përreja në komunën tonë. Në sektorin e pëmëtarisë, projektet e gatshme për shtalla për majmëri dhe shtalla për lopë qumështore. Sektori i vreshtarisë, një sektor i lënë shumë pas dore, do të mundohemi të revitalizojmë së pari sektorin dhe atëherë gradualisht duke filluar për 1 hektar në vit 2014 dhe 2015 të mbrim deri në 10 hektar. Këto janë projektet për të cilat ne paraqitëm mënyrën se si dojmë të mbrim ato, i paraqitëm mjetet tona, paraqitëm mjetet me të cilat do të mbështetet nga grantet qeveritare, siç është Ministria Kujtësisë, Ministria Tregtisë, Industrisë dhe Ministria Administrimit të Pushtetit Lokal, mirë po janë edhe skemat e bashkimit evropian, për cilat na gjithsesi që do të aplikojnë, dhe skemat e donatorëve të ndryshëm, të cilat i kemi prezent këtu, dhe për në të cilat ne vazhdimisht nga format, nga kriteret të cilat ata i paraqesin, do t'i harmonizojmë projektet tona në mënyrë që të jemi konkurent në ato projekte. Do thotë kemi, fjala është për qarkorën e jugut që është paraqitur këtu, ku prej rreth rrotullimit të Parapon te mes rrugës Skënderbeu dhe rrugës Tirana ekziston projekti IDOR i rrugës më të njëjtë nivel, do të thonë flasim për 2 traka 4 tur kursi, e cili depërton në për pjesën lindore të Orizës, dhe përshkon komplet dhe nëmbanimin tashmo aktual të Orizjes Jugore dhe lidhet të rruga cila do të thonë është rindërtuar për brisë spitalit. Do të thonë, kjo është një tras e hapur e paramendun edhe për planin gjeneral urbanistik që ka qenë në viteve të 88 dhe me gjitha dokumentet valide, dhe më thonë planifikimit hapsinor që ka pas komuna Gjakovës. Dhe, në mungon vetëm një segment i cili në shtrimin e vetë matë moqë me të egzageruar ti është në gjatësi 1400 metra, ose 1.4 km, që lidhë këtë pjesë, dhe më thonë, të kryqëzimit të rrugës që shkon për brisë spitalit, dhe qarkorës që nga vjen prej rrugës Skënderbeu, me 1400 metra nga lidhët deri te ura e Tabakut. Kalon, do më thonë, në pjesën skajore të lumit të rënik, do më thonë në pjesën skajore të hapsirës së Ishkasarës, dhe në këtë mënyrë, vetëm, do më thonë, në gjatësi për 1.4 km, e kemi unazën e mërëshme, do më thonë, komplet edhe kryra nga Prishtina, me realizimin e tranzitit të ri, po edhe të rrugës Tirana, këtë rast edhe hymja nga Peja, gjitha do të aprofitoj lidhjen funksionale të një nivelli, dhe më thonë, të paracaktun me trajtimin e rrisë rrugëve, me pjesën jug lindore të qytetit dhe të komunës Gjakovës, që për momentin është e dënuar që të komunikojnë me atë rrugën pranë kishës katolike, premja të thore është 11 metra. Një pozitë është edhe ma pak se sa 11 metra. Dhe thonë, komplet kjo rajon, gjeografisht që nuk kam rri normal të paqitet në këtë parë, komunikon me Gjakovën me këtë pjesë tu, e cila e ka 4 pika ma të ngushta se sa 11 metra. Dhe nuk është në tërmenu të dhëmë gjithë të vjetë. Diku e theksova 30 vjetë që është të ka qenë në intervenimi, por në rrugë primarë. Ka pas rrugë në intervenim në rrugë lokale, por në rrugë primarë në dhëmë absolut është komplet vizioni i për 30 vite.
Ndërsa, sa i përket qarkuarës perëndimore, e cila jashtëzakonisht është e rëndësishme për qytetin, sidomos për komunën e Qarkullës, për vendbanimet cilat kanë ndërlidhje me Hasin, si edhe faktikisht vendbanimet po edhe komunëve që çfarë është uniku dhe veçani, është qarkuarja perëndimore cilën e përmenda, e cila për shkak objektivave reale që na kemi mendu, do të ishte prekshme nëse shkohet me një rrugë e cila do të kishte premje të dy kursive ose një trake, 7 metra, do të thënë me premje të gjatësisë 7 metra, dhe me përbëmjen përcjellëse të saj që është rregulla bankina, si dhe një do të thënë trakë përcjellëse për kampësorë dhe biciklistë. Projektet zakonisht menaxhohen prej drejtorive të tjera, domethënë që ka qenë praktikë e gjitha vendimarrjeve të cilat kanë qenë pasutës në Gjakov, dhe drejtorati për urbanizëm menaxhon domethënë projektet të cilat kanë bënë me vizionimin e qytetit, po i suporton dhe i ndihmon të gjitha drejtorat e tjera me detyra projektuese, me dhëna për planet rregullative dhe për standardet domethënë të cilat kanë bënë me ndërtimin dhe vizionimin e rritjes së qytetit. Prandaj ne jemi pjesëmarrës në disa projekte të cilat kanë bënë me, do më thonë, me drejtori tjera, po edhe kemi, do më thonë, një projekt, për të prezentim projekte tonë, që ka të bëjnë me zhvillimin e rrjetit primar rrugor të qytetit, rrëjferis dhe komunis të rësit që akosë. Ansamble, grupe dhe shëqëri për përtajnë e tyre që e zhvillojnë në palat, Ansambli Valëve të Qytetit, Ansambli Shqiponia Dugazinit, Grupi Valëzimit, Modern Ein Visit Partizan dhe Tika Ten, Kori Burave, Teatri Amator, Emin Duraku, Qendra Rinere, Klubi Letrar Gjon Nikol Kazazi dhe Yjet e Vegjit. Gjendja ekzistuese, funksionet në godin për momentin që shem, kati për dheja të menxhyra hapsira teatrit, aktivitet privat dhe organizata jo qeveritore në gjyra e gjepër. Kërë kati i parë, të më thonë hapsira teatrit, si që përshit me të verë, ne ku jemi me të kajtë të drejtoria për kulturë, lini dhe sport dhe këtu është drejtoria arsimit, aktivitet privat dhe organizata jo qeveritore në gjyra e gjepër. Ne shka synojmë bëjmë me rekonstruktimin dhe ridestinimin propozimet tona dhe vëllën me drejtorin e teatrit, me arkitektin dhe me dashamirët e teatrit, koordinatorin dhe arrungën e të tjerë. Kemi propozu që të andojmë të tarja administrative e hapsira dhe përstimi një në mos të qytetit e cila sot nuk e existon. E ka marrë për mërësi për që ta ha, për një ambatë për 10 viteve për të njësë atë nuk kanë do, për që ne do të propozojmë që ta marrë dhe ta ha për një nëmatë e krejmë qytetit. Fabia Galerisë e Arteve, cila më firë në vitet e 70-a ka eksistu, sot nuk eksiston në shqendrë rejnore, cila nuk funksionën, si dhe hyrja e orkestrës qytetit e cila u themelu dhe u aktivizu me rastin e 17 shkurtit, u inaugurur. Gjithashtu investimin e ndërtanë në Palatin e Kulturës, sistemi i ngrojës në godin sala universale, sistemi ndryshimi, parisit dhe zërimi, riparimi mekanisma dhe sociale dhe skenike, mapja rrugës, se kalimi të reshtin e ujtëse dhe atë dhe arkitektin dhe të ketë më shumë, shtimi i zhveshtore dhe dhe doma dhe të kvizit, zë izoluese dhe koridorit të atrit, regullimi bifet për aktorat në fatin e ty dhe biletaria të këtë qasje nga hyrja kërësorës. Kjo është pomja e teatrës si e ka kuala arkitektit. Ne mendojmë që ti ndojmë në tri pjesë teatrin veç, galeria, kinemoja. Kjo është galeria, por sot qendra i nore dërinë. Kjo është kinemoja si e parashkohë. Kinemoja kërësët shkorpionë të pofja. Dëmë tonë
rrezikimet janë përmirësimi i kushteve të punës për gjithë, rikthimi i kinemas, shtimi i ansambleve të reja kulturore, rritja e aktiviteteve kulturore, përfituesit të qytetit Gjallëvës, siç dihet me kontributin e tyre të zhvilluar është një pjesë emblematike e qytetit, është shpirti i qytetarëve të Gjallëvës.